Një djalë i ri, që quhej Bishr, besoi se Muhamedi ishte profeti I tij. Ky besim I kushtoi jetën. Do të përdorim një argument logjik për të vërtetuar se Muhamedi ishte një profet I rrem. Argumenti quhet modus tollens dhe formulohet si më poshtë. Premisa 1: nëse A, atëherë B. Premisa 2: jo B. Përfundimi: rrjedhimisht jo A. Për shembull, premisa 1: nëse Fido është një qen, atëherë Fido është një gjitar. Premisa 2: Fido nuk është gjitar. Përfundimi: rrjedhimisht Fido nuk është qen. Historia në lidhje me një grua izraelite që përgatiti një vakt të helmuar për Muhamedin, pasi ndjekësit e Muhamedit I vran familjen e saj në emër të Allahut, gjendet kudo në përshkrimet myslimane. Versionet të ndryshme të historisë shpesh herë përmendin një shok të Muhamedit që quhej Bishr, I cili vdiq pasi ai hëngri nga ushqimi që u përgatit nga kjo grua. Disa versionet të historisë e bëjnë të duket sikur Bishr vdiq pothuajse në vend, ndërsa versionet të tjera pretendojnë se ai mbijetoi për rreth një vit dhe se ai ishte shumë I sëmur derisa vdiq. Versionet të ndryshme të historisë gjithashtu nuk bien dakord nëse Muhamedi preferonte kofshën apo shpatullën e kafshës së pjekur dhe nëse kafsha e helmuar ishte një dele apo një dhi. Ky konfuzion I dele apo dhi është I zakonshëm në shkrimet myslimane, si në rastin ku disa shkrime pretendojnë se vargjet e humbura të surës 33 u hëngrën nga një dele ndërkohë që të tjerë pretendojnë se ato u hëngrën nga një dhi. Në pjesën në vazhdim të marrë nga Ibn Sad, ne mësojmë se sapo Bishr futi ushqimin e helmuar në gojë, ai e dalloi shijen e helmit që gjendej në ushqim. Ushqimi ishte aq shumë I helmuar saqë ai mundi që ta dallonte shijen sapo e kafshoi. Por Bishr nuk e nxorri ushqimin jashtë sepse ai pa që po e hante edhe Muhamedi. Tek Ibn Sad volumi 2, faqet 251 dhe 252 lexojmë: kur apostulli Allahut, Allahu e bekoft, pushtoi Kajbarin dhe kishte qetësi mendore, Zenejpe bint Al-Harith, vëllai I Marhaj që ishte nusja e Salam ibn Mishkam, pyeti, cila pjesë e dhisë pëlqehet nga Muhamedi, ata than, kofsha. Pastaj ajo theri një nga dhitë saj dhe e poqi. Pastaj ajo dëshiron të një helm që të mos dështonte. Izraelitët diskutuan për llojin e helmit dhe ranë dakord për një lloj helmi. Ajo e helmoi dhin duke vendosur më shumë helm në pjesën e kofshës dhe të shpatullës. Kur dielli kishte perënduar dhe I dërguar I Allahut, Allahu e bekoft, u rikthyre pasi I drejtoj njerëzit për në lutjet e Maghrib, lutjet e përëndimit, ajo u ullë në këmbët e ti. Ai e pyeti, ajo tha, o Ebu Al-Kasem. Ajo e quajti Ebu Al-Kasem që do të thot babai I Kasemit, sepse Muhamedi pati një djalë që quaj Kasem, I cili vdiq kur ishte 3 vjeç. Ishte diçka normale që të thërisje dikën në këtë formë. Por kjo grua së cilës ndjekësit e Muhamedit, sa po I kishin vrarë babajnë, gjagjajnë dhe burin, me shumë mundësi ka dashur të thotë diçka më të erët duke e quajtur Muhamedin babaj I djalit të vdekur. Pra, ajo thotë, këtu keni një dhuratë të cilën unë dëshiroj që t'ju ofroj. Profeti, Allahu e bekoft, urdhëroj që të merrej ushqimi. Është normale që të pranosh një dhuratë nga një grua, familjen e së cilës ju sa po e keni vrarë. Ju dha ati dhe shokve të ti që ishin të pranishëm dhe ndër ata që ishin të pranishëm ishte dhe Bishr ibn Albara ibn Marur. Më pas I dërguar I Allahut, tha, afrohu dhe ha darkën. I dërguar I Allahut, Allahu e bekoft, mori kofshën, një pjesë të së cilës ai e futi në gojë. Bishr ibn Albara mori një kockë tjetër dhe e futi në gojë. Kur I dërguar I Allahut, Allahu e bekoft, hëngri një kafshat, Bishr hëngri po ashtu dhe po ashtu hëngrën dhe të tjerët. Më pas I dërguar I Allahut, Allahu e bekoft tha, largojini duart, sepse kjo kofsh, dhe si pas një version tjetër thuhet, shpatula e dhis, më informoj se është e helmuar. Në lidhje me këtë Bishr tha, për atë që të ka bërë ty të madh, unë e zbulova këtë gjë nga kafshata që hëngra. Kur hëngre ti atë që kishe në gojë, unë nuk do të doja që ta shpëtoja jetën time dhe ti të vdisje, dhe gjithashtu mendova se ti nuk do të kishe ngrën nëse do të kishte ndonjë gjë që nuk shkonte. Bishr nuk u ngrit nga vendi ku ishte ulur, por mori ngjyrën e Taisan, të një robe të gjelbër. Për një vit dhimbja nuk e lejoj atë që të rotullohej, përveç se mendimin e të tjerve dhe më pas a i vdiq. Si pas një versioni tjetër, a i vdiq për para se të largohi nga vendi ku ishte ullur. A i, Ibn Sad, tha, një cop nga ushimi kishte rën për para një qeni, i cili hëngri prej ti dhe vdiq në qast duke mos qenë në gjendje që të lëviz dhe kofshët. I dërguar I Allahut kërkoj Zenejpe bint Al-Harith dhe i tha, qëfar të shtyu që të bëj atë që bëre? Ajo u përgjigj, ti i ke bërë njerëzve të mi atë që i ke bërë. Ti më vrave babajnë, gjagjajnë dhe burin, kështu që thash me
vete, nëse ti je një profet, kofsha do të të informoj, dhe të tjerë kanë thënë, nëse ti je një mbret, ne do të të heqim qafe. Izraelitja u kthye ashtu si kishte ardhur. Ai, Ibn Sad, tha, i dërguar i Allahut, Allahu e bekoft, e dërzoj atë tek trashëgimtarët e Bishr al-Bara të cilët e vran. Vini re, Bishr kishte arritur të dalon të shien e helmit, sa po e kishte futur qengjin apo dhin në goj. Muhamedi tha, kofsha më informoj se është helmuar. Bishr u përgjigj, unë e zbulova këtë gjë nga kafshata që hëngra, pra ai arriti që ta dalon të helmin vetëm duke kafshuar ushqimin, përse vazhdoj që të hante ai, për shumë arsye. Së pari, ai nuk donte që të bënte ushqimin e Muhamedit të dukej jo i shishëm, kështu që ai nuk donte që të fillonte të ankohej se ushqimi ishte i helmuar, sepse nëse gaboi do t'i prishte darkën Muhamedit. E dyta është për arsyen se ai nuk donte të kursente jetën e vet nëse Muhamedi do të vdiste nga helmi. E treta dhe më e rëndësishmja, ai mendonte se Muhamedi nuk do të kishte ngrënë nëse kishte diçka që nuk shkonte. Me fjalë të tjera, Bishr me vete mendonte: Premisa 1. Nëse Muhamedi është një profet i vërtet, ai nuk do të hante ushqime të helmuara. Përse do ta mendonte ai këtë gjë? Sepse, siç e dim, Allahu premton që do ta mbrojë Muhamedin në surën 5 vargun 67 të Kuranit. Duket si një premisë e fortë. Por këtu kemi një problem, sepse Muhamedi hëngri diçka nga ushqimi i helmuar. Ai nxori jashtë pjesën më të madhe të tij, por ai gëlltiti mjaftueshëm mish qengji apo dhije të helmuar që rrjedhi misht e vrau atë. Kjo do të thotë se kemi premisën tonë të dytë. Premisa e dytë: Muhamedi hëngri ushqim të helmuar, dhe kjo është arsyeja pse njerëzit duhet të dinë bazat e logjikës. Bishr besonte te premisa e parë: nëse Muhamedi është një profet i vërtet, ai nuk do të hante ushqim të helmuar. Dhe ai zbuloi shumë shpejt premisën e dytë: Muhamedi hëngri ushqim të helmuar. Pra, ai duhet ta kishte dalluar përfundimin e pashmangshëm. Përfundimi: Muhamedi nuk është një profet i vërtet. Përse vdiq Bishr? Ai vdiq sepse i besoi Muhamedit. Ai e kishte dalluar shijen e helmit në gojën e tij, por ai nuk e nxori jashtë sepse ai i besonte profetit të tij më shumë se sa i besonte shijes së tij. Ai mendonte: e shijuara ime po më thotë që ky ushqim është i helmuar, por nuk ka mundësi që të jetë i helmuar sepse po e ha edhe Muhamedi. Meqense ai është profet, nuk ka asnjë mundësi që ushqimi të jetë i helmuar. Besimi që Bishr kishte tek Muhamedi e vrau. Por edhe ndërkohë që lëkura po i bëje gjelbër nga helmi, Bishr kishte gjithçka që i duhej për të kuptuar që Muhamedi ishte një profet i rrem. Dënimi me vdekje për mohimin e fesë ishte i parëndësishëm sepse tashmë ai po vdiste. Pra ndërkohë që ishte duke vdekur, ai duhet të mendonte: "Hey, Muhamed, prit pak. Nëse unë nuk mund të besoj ty për darkën time, as që bëhet fjalë të besoj për shpëtimin tim. Nëse ti nuk mund të dish se çfarë gjendet në ushqimet tona, si ka mundësi që të dish se çfarë na pret në jetën e përtejme?"